Ka me të vetë diçka në vicë. Po more, na po jemi komshi. Qa po më i me timu? Në vicë. Sa për nihmën tone, më duket jena morë vesh. As nuk ta lypi nihmën, as nuk ta du. Veç doshta me të vetë. A është trimni me gjunë thmi, me vra thmi? Nuk po të marrë vesh, pse kjo pyetje. Në vicë. Kallzëm çka të veta. Mehmete, fëmija po janë pashtë si luti. Ata nuk po kanë faj hiç, ama hiç. As kur janë shqiptar? Pa nuk është me rëndësi apo është sërb a shqiptar. Fëmija është fëmi, Mehmet. Me të ngu ty që është flet në vicë, për një me flet botë amel. E prove s'ta dish në vicë, se ata qetnik tu, qetnik të kralit, po e bojnë këtë punë ditën për dill, midis ledine. Mehmete, e para, ata nuk po janë qetnikat e mi. Edhe sa di une, krali nuk po i don, po i lufton. Edhe nuk pas në një që pas ka qetnik këto unë halo. Sa di une, e Ratko i ka shportallue, kur e ka zona të një gjurën. Se qa pas kam bo ata? Se dje e kishin gju me vra djalin e Bekës. Atje në Ledin, nga të malit ku u konë me thmi të mbledh kaqa. Au, boga mi, po më vjen keq Mehmet, shumë. Nuk e di a po të vjen keq a nuk po të vjen keq. Veç ta dish se zullumi këputet pej strashit. Besa e di edhe që te fjala të Ratku. E kallzoj Ratku të thuj kështu nuk shkon gat. Mos harro, kallzoj. Oqë, Mehmet, oqë. Nore fort mirë ja pas kam bo. Në koftë se ka një qofa të farë klyshi. Ma ti kam thonë që ai vetë sherr është. Ama, po metën marak ta kisha kur ta lisune.